Përshëndetje, me ju sot jam unë mësuesja Valtrina Ademaja i Vazit. Dhe ne sot në lëndën e matematikës për klasën e parë do të punojmë njësinë mësimore të përdorim shprehjen e duhur. Kjo njësi mësimore nuk është në librat e juaj. Andaj, ne kemi zgjedhur disa shembuj të cilët mund t'ju ndihmojnë për të kuptuar më saktësisht për çka është fjala, për cilat shprehje që do t'i përdorim ne sot. Ndoshta ju kujtohet që edhe tek diagrami me shtylla kemi përmend diçka të tillë nga ky mësim, por ne sot do të ndalemi më shumë për të analizuar dhe për të kuptuar më saktësisht se cilat janë ato shprehje të duhura që ne do t'i përdorim. Fillimisht do të ndalemi tek kjo fotografi. Besoj që po e vreni që fëmijët po luajnë një lojë të cilën besoj që secili nga ne e pëlqejmë. Pra loja me sy të mbyllur. Ka emërtime të ndryshme për këtë lojë, por ne po e quajmë kështu, loja me sy të mbyllur. Shikojmë me kujdes figurën dhe plotësojmë me M e mundur, P e pamundur dhe S e sigurt. Janë disa nga shkronjat që përfaqësojnë këto shprehje, e mundur, e pamundur dhe e sigurt. Tani do të mundohemi të, duke shikuar figurën, të mundohemi të kuptojmë se ajo që përfaqëson që shihet në figurë, a është ngjarje e mundur, a është e pamundur, apo është e sigurt. Fillojmë tek e para, lexojmë me kujdes. Fëmia me sy të mbyllur do të kap një mace. Shikojmë apo dallojmë diku ndonjë mace? Jo. Po dhe loja nuk është që të kapim macet, loja është që të kapim fëmijët, pra si mendoni cilën nga shkronjat mund të përdorim? A është ngjarja është e pamundur sepse, në këtë rast nuk është e mundur sepse nuk shohim asnjë mace. Gjithashtu e kemi edhe kuptimin e asaj që loja kryesisht e ka qëllim të kap fëmijët. Pra, në këtë rast themi që është e pamundur që fëmija me sy të mbyllur të kap një mace. Kalojmë tek e dyta. Fëmija me sy të mbyllur do të kap një fëmijë. A është e mundur kjo? Kjo është e sigurt. Sigurisht që është e mundur, por edhe është e sigurt sepse vetë rregulla e kërkon që më patjetër duhet të kap një nga fëmijët që janë pjesëtar të lojës. Kalojmë tek e treta, fëmija me sy të mbyllur do të kap një fëmijë me flokë të verdhë. A kemi fëmijë me flokë të verdhë? Besoj që po e dalloni që është një fëmijë me flokë të verdhë. Dhe si mendoni, cilën nga shkronja duhet vendosim? Shkronjën M është e mundur, pra është e mundur që ajo të kap fëmijën me flokë të verdhë. Dhe e fundit është, fëmija me sy të mbyllur do të kap një fëmijë me syze. A kemi fëmijë me syze? Po, ja ku e kemi këtu. Sigurisht që edhe këtë fëmiju nuk po e dallojmë, ndoshta mund të ketë edhe ky syze. Si mendoni ju? A është e mundur, a është e pamundur, apo është e sigurt? Sigurisht që është e mundur, sepse kemi një fëmijë që dallohet që ka syze dhe mundësit janë që fëmiu i cili ka sy të mbyllur të kap fëmiun me syze. Kalojmë tashmë. Ne në bazë të kësaj që pam dhe shembullit që e analizuam, ne kuptuam që një ngjarje është e sigurt kur e dim me siguri që do të ndodhë. Një ngjarje është e pamundur kur nuk mund të ndodhë kur. Një ngjarje është e mundur kur mund të ndodhë ose mund të mos ndodhë. Të më thënë, është me mundësi që mund të ndodhë apo mund të mos ndodhë. Kalojmë tutje tek një detyrë. Nëse kemi tri qese me topa të ndryshme, pra e kemi qesën 1, ja ku e kemi, qesën 2 dhe qesën 3. Brenda tyre ka disa topa, ata dallohen edhe nga ngjyra. Dhe ne duhet mundohemi që shprehjet e pamundur,
e mundur, e sigurt, të shojmë nëse përfaqësojnë, dhe më thënë mund t'i vendosim në vendet përkatëse. Fillimisht, lexojmë këtë kërkesë. Nëse nxjerrim një top nga qesja 1, është e pamundur, e mundur, apo e sigurt të jetë i kaltër. A ka top të kaltër në qesën 1? Sigurisht që nuk ka, andaj është e pamundur të nxjerret një top i kaltër në qesën 1. Kalojmë tek detyra e dytë. Nëse nxjerrim një top nga qesja 1, është e pamundur, e mundur, apo e sigurt që do të jetë i kuq? Çfarë ngjyre kemi topat tek qesja 1? Sigurisht që i kemi të gjithë të kuq. Dhe kjo është e sigurt që nëse ne nxjerrim një top, ai duhet të jetë i kuq. Vazhdojmë edhe një kërkesë tjetër. Nëse nxjerrim një top nga qesja 2, është e pamundur, e mundur, e sigurt të jetë i gjelbër. Si mendoni, shikoni një herë qesën 2, pra kemi 2 të verdhë dhe 3 topa të gjelbërt. Cila nga këto fjalë duhet shkruhet? Besoj që tashmë e gjetët që është e mundur të jetë i gjelbërt. Është e mundur, pra mund të jetë edhe i verdhë, po mund të jetë edhe i gjelbërt. Në këtë rast, kur nuk jemi të sigurt që mund të jetë 100%, atëherë e përdorim shprehjen e mundur. Vazhdojmë edhe një kërkesë tjetër. Nëse nxjerrim 3 topa nga qesja e tretë, pra e kemi qesën e tretë, është e pamundur, e mundur, e sigurt që njëri prej tyre të ketë ngjyrë të kaltërt. Si mendoni, nga 3 topa njëri të jetë i kaltërt. Sigurisht që tashmë mund ta dallojmë që i kemi vetëm 2 të ngjyrë rozë dhe sigurisht që është e sigurt që po i nxorëm edhe këta 2, njëri pa tjetër që të formoj numrin 3, të 3 topave të nxjerë, do të jetë sigurisht i kaltër. Pra kjo është e sigurt. Kalojmë tek një detyr tjetër, ku fillimisht do të lecojmë kërkesën për ta kuptuar më saksisht se qëfar veprimi duhet të bëjmë. A jemi gati? Sigurisht që jemi gati. Nëse ke shkuar të dyqani ku shesin peshq për akuariumin që mund të kesh ti në shtëpi, ti do të blesh një peshk me ngjyrë të verdhë. Në cilin nga akuariumet, shitësi ka më shumë mundësi të kap një peshk të verdhë. Pra ndodhemi në dyqanin ku shesin peshq për akuarium dhe ne po mundohemi të blejmë një peshk me ngjyrë të verdhë. Dhe tashmë, shitësi para vetës në dyqan, ka 3 akuariume me peshq të ndryshëm. Dhe ne do të mundohemi të gjejmë se cili nga akuariumet i jep mundësi më të madhe shitësi që të kap peshkun e verdhë që ne po kërkojmë ta blejmë. Për ta punuar këtë detyrë, ne duhet të vendosim shenjën tik, apo këtë simbolin që e përdorim zakonisht për kur ne pajtohemi, për përgjigjen e duhur. Si mendoni, shikojmë tek akuariumi i parë, sa peshq të verdhë kemi? Kemi vetëm 1. Po te akuariumi i dytë, numërojmë sa peshq kemi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra në akuariumin e dytë kemi 8 peshq. Ndërsa në akuariumin e tretë të numërojmë sa kemi? 1, 2, 3, 4, 5. Pra këtu kemi 5 peshq. Cila shansa, në cilin akuarium është shansa më e madhe, mundësia më e madhe për të nxjerrë? Besoj që tashmë e kuptuat edhe në bazë të numrit të peshqve, se në akuariumin e dytë, dhe më thënë mund të nxjerrë është mundësia më e madhe që shitësi të kap me njëherë një peshk që ka ngjyrë të verdhë. Tani është një detyrë që kërkohet të punoni ju në fletore. Sigurisht që e kemi parasysh që mund ta keni të vështirë të vizatoni këto figura, por mundohuni të paktën në rast që nuk arrini të vizatoni, të paktën të emërtoni si figura 1, figura 2, figura 3. Pra, shprehjet e sigurt, e mundur dhe e pamundur e shkruajmë fillimisht titullin në fletore. Pastaj kërkesën vendos shenjën për përgjigjen e duhur.
shikojmë fotografinë e parë, shikojmë fotografinë e dytë dhe fotografinë e tretë. Dhe ja të kuptojmë se cila është pyetja që na bëhet neve për fotografinë e parë. Në fotografi është një ari. A është e sigurt, e mundur apo e pamundur? Si mendoni? Besoj që do ta jepni përgjigjen ju më vonë. Në fotografinë e dytë kemi kënd, kemi një mace. Macja mund të fluturoj. A mund të fluturoj macja? Vendosni përgjigjen e duhur për secilin, domethënë në atë ku kërkohet përgjigja e saktë. Pra, cila është mundësia për të treguar përgjigjen për macën? Dhe në fotografinë e tretë kemi a mund të kap djali një flutur? Cila nga përgjigjet i përgjigjet fotografisë? Kjo është detyra të cilën ne sot planifikuan tua japim juve për të ushtruar shprehjen e sigurt, e mundur dhe e pamundur, dhe kështu unë mbyll mësimin për sot. Mirupafshim fëmijë. Thank you.